Horoskopi ditor, data 13 prill 2024, ju njohi me parashikimin e 12 shenjave zodiakale në horoskopin ditor. Shenja e parë zodiakale. Dashi, kënaqësia në tuaj sensuale, keni ishë shumë bujar me mikun ose partnerin tuaj, duhet të kapni çdo të mirë të jetës, thënë kjo është shumë e rëndësishme që të keni shumë partneritete me miq që ju bëjnë të lumtur. Shenja e dytë zodiakale, Demi. Për ju të dashur Demi, është parashikuar që të keni një ditë me tensione në botën profesionale, por do të jeni kënaqur në jetën familjare. Ka shumë njerëz që ju besojnë dhe ju mund të jepni më të mirën tek ata. Binjakët. Për ju të dashur binjak, parashikohet se do të keni të lehtë të adaptoheni në një punë shumë të re. Ka shumë njerëz që kanë frikë nga ndryshimet, por ju do t'i mirëprisni ato. Sa më shumë aftësi të fitoni, aq më shumë vetbesim do të keni. Ju njohim me parashikimin e gafores. Bini një impulseve tuaja romantike. Nëse së fundi keni ushqyer ndjenja të forta ndaj dikujt të veçantë, zbulojini ato. Objektivi juaj i afeksionit do t'i përgjigjet propozimeve tuaja. Shumë e rëndësishme që t'jeni në lidhje serioze dhe duhet ta lini partnerin t'ju rrethojë me dashuri. Luani. Një marrëveshje pronësie do të jetë fitimprurëse. Do të blini një shtëpi të bukur me një çmim të voliçëm ose do të shisni një pronë më shumë se çeprisnit. Si rezultat i saj do të jeni në një gjendje shumë të mirë financiare dhe do të jeni një aventurier. Virgjëresha, ju do i të rishni të gjithë mënyrën se si flisni dhe fakt elokuenca juaj ka për të bërë për vete të gjithë. Kjo ju favorizon shumë dhe në punë. Dini se si të rekomandoni më të mirën e blerësve dhe klientëve me disa komplimente të bëra nga ana juaj. Peshorja, do të shpërbleni financiarisht për kontributet tuaja të rëndësishme, të gjithë e dinë shumë mirë se se e afti në kompani ku punon. Dërsa të tjerë do të mbajnë njëri tjetrin e jeni të zonë duke siguruar publikun me shërbimin më të mirë të mundshëm që një peshore mund të ofrojë në punën e tij. Akrepi, jeni qendra e vëmendjes në çdo situatë dhe në fakt ju do të jeni të lumtur që jeni të prirur për të patur më shumë zhvillime profesionale, qëndroni të gatshëm për bashkëpunime të ndryshme. Shigjetari. Për ju të dashur shigjetarë është parashikuar se do të keni një ditë të ngjeshur në anën profesionale, por do të jeni të gatshëm për të patur dhe bashkëpunime të cilat janë fitimprurëse dhe të lumtur që do ta bëni, por do të keni më shumë kujdes në marrëdhëniet me persona të cilët do të jenë të përfshirë në këtë projekt dhe nuk duhet t'i besoni. Bricëapi, si një ndër shenjat zodiakale të cilat janë të prirura për të patur një anë profesionale shumë të mirë, ju duhet t'jeni shumë të kujdesshëm me çdo hap që të hidhni dhe në fakt thon kjo është pak po e sigurt që do të keni shumë sukses të voliqëm në marrëdhëniet tuaja ndër personale dhe profesionale. Ujori, do të keni një problem në çift ditën e sotme, por e gjithë kjo do të jetë falë komunikimit tuaj paksa të ashpër dhe duhet të ruani balancat dhe ekuilibrat emocional në komunikimin ndër personal qoftë me partnerin potencial tuaj. Nëse do të keni marrëdhënie të mirë, duhet të sheshoni gjakrat. E 12-a zodiakale e peshqit, do të jeni shumë të entuziazmuar për zhvillimet e mëtejshme profesionale që keni dhe do të bëni kujdes në lidhje me konfliktet që mund të keni me kolegët e punës. Do të jeni shumë të qetë në marrëdhëniet tuaja.